Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Çfarë ndodhi? Noizi shpërthen në ofendime ndaj Luana Vjollcës. Një nga lojrat e organizuara për reperët e ftuar në zemër Luana është paintball. Një lojë që konsiston në shënjestrim e disa artistëve shqiptar sipas pyetjeve që i drejtojnë të ftuarit. Ndër këta artistë shqiptar është edhe fotoja e reperit Noizi, mirëpo duket se ky i fundit është revoltuar me faktin se fotoja e tij zhëndet në këtë lojë, ndaj së fundmi ka bërë një reagim të papritur në rrjetet sociale. Noizi është drejtuar Luanës me fjalë të rënda publikisht, tek i thotë se duhet ta heqë më njëherë foton e tij nga loja. O Luana Vjollca, më fal për shprehjen, por më keni qarë? Ma hish një foton nga aty, mund të thoja dhe privatisht, po hajtë më. Pyetjet i bëni shumë të neveritshme, doni vetëm shere me ndodhë, se çfarë ndodh me repistat më vonë si ju plas ju. A rifen, a vriten, a shahen, ty të intereson emisioni me bërfam në TikTok. Hishe foton time nga aty se s'jam në garë me klysha. Duket se shkak për këtë reagim ka shtash për të Noizit, janë bërë thumbat që dy reperët, Mato Lalo dhe Marin, i kanë bërë Noizit gjatë lojës paintball. Kujtojmë se marrëdhënia mes Noizit dhe Mato Lalos nuk ka qenë as pak e mirë dhe dy reperët kanë patur shpesh thumba dhe dise mes njëri tjetrit. Megjithatë, nuk ka ardhur një reagim nga ana e Luana Vjollcës.